Gruevski hyri në burg, po Berisha pohetohet për tankun 700 milion lek? Ish kryeministri i Maqedonisë Nikola Gruevski dhe një vartës i tij në Ministrinë e Brendshme u dënuan me burg nga gjykata e Shkupit, pasi kishin shkelur procedurat për blerjen e një makine të blinduar në vlerën e 600 mijë eurove. Maqedonasit filluan të bënin ironi me kryeministrin e tyre në atë kohë, duke cilësuar një tank të vërtet Mercedesin e blinduar që kishte bler Gruevski. Por një tank i ngjashëm është bler dhe në Shqipëri në vitin 2010, kur në qeveri ishte Sali Berisha. Qeveria ka ndarë 70 milion lek për të bler një Mercedes të blinduar, i cili u tha se do të përdorej nga parku i delegacioneve, por që u vu në shërbim të Berishës, i cili kishte marrë disa kërcënime në atë periudhë. Përveç disa akuzave në media dhe nga opozita e atërshme që tani reatohet në makina po ashtu luksoze, askush nuk ka kërkuar llogari për shpenzimin kolosal që u bë me taksat e shqiptarve.